tjetër në kanalin ton. Sot është Vlogmas Day 16 dhe për Vlogmas Day 16 si që përmëtuan do të bënim unboxing edhe atë do bëjmë. Por, pare se do bëjmë unboxing, që do bëjmë ne kush është tradita jonë, jo tradita jonë, për thjesht kështu është të hapim advent kalendarin. Okej, sot është data 16, edhe data 16, kusht, është këto. Do të hapim. Okej. Një Haribo. Fluturonte. Do ta provojmë tani. Është një Haribo Gummy. Dhe dim, po është një Haribo kështu roz. Do të haj vetë. Do ta provoj edhe unë. Okej. Janë në formë normale. Okej. Again. Gummy, thjesht. Gummy, kaq. Okej. E mirë, tani qa do bëjmë në unboxing? Do thonë jo, okej. Hint do ju tregojmë vetëm këtë. Kaq, është hint për tani. Do ju presim 5 sekonda që të komentoni se çfarë do bëjmë në unboxing tani. 1, 2, 3, 4 gjys, 4.25. 5. Tani, çfarë do të bëjmë në unboxing këtu? Mund shikoni gjë nga drita? Shikoni gjë? Nuk e dim tani. Të mbyllim syt edhe neve, sepse edhe neve nuk dim gjë. Edhe ta hapim. Mbylli syt ti muj. I ka mbyllur. Na. Okej, tani do ta hapim për së vërtetë. Një sneak peek. Tani me si se e kuptuat super duper shumë mirë se çfarë është. Por tani pa bërë shumë llafe ta hapim, sepse mezi po presim. Por gjithsesi, kjo diçka që pa hapim nuk është për na, është për mamin ton, por gjithsesi, siç e thash tani, le të heqim shpjalt edhe të vazhdojmë. Do ta hapun. Se ti e ke hapishin e. Një ti njën, okej? Mirë. Kam experience ka këto gjë, po prit, mbylli syt. Okej, mbylli edhe ju syt. 1, 2, 3. Okej, do bëjmë unboxing iPhone-in 17 Pro Max. Pro. Clocket. Tani kjo s'na duhet që do ta hedhim. Ky është telefoni, është super duper i rënd, edhe është shumë i bukur. Nga këto gjëra është super duper e bukur. Do ta hapim. Okej, prit, tani, pa një minutë që të si, ta shikoni. Okej, të parën e hapën dytën ti? Okej, hapet. Okej, hapet i parë hapet. Jo, hapet jam se kam. Okej, ja ta hapim tani. Okej, not that satisfying as I thought, but like, this is it. Bjerë. Hape këtu. Këtë Ka vërë se po futesh në kamerë. Wait. Hape, më. Hape. Okej, unë da ndaj si hapem tani. Këto gjërat piprat e vogla nuk është se na duan, po tani është the moment of truth. A ja vlen apo jo ky? What the heck? Again. Okej, do ta nesër sepse duhet pak punë. Në Vlogmas Day 17 do t'ju tregojmë kamerën dhe gjithçka dhe a ja vlen për ta bler iPhone 17 Pro Max, si që thashë kemi marrë Pro Maxin një pran. Okej, tani ta hapim, moment of truth për të gjithë. Mbylli si ti më blaçko. Okej, është so pretty, bro. Shikoni sa i bukur. Është shumë pretty. Për ta hapim. Like, shikoni një, like, më shkon, për sa, më shkon. Më shkon. Ja. Më shkon. Ja. Okej, tani, A këtu që ta duket, sa i bukur që duke. Ha, se e kam mua gjithë krejt. E kam marrë vesh krejt. Okej, ja. Është portokalli si që keni këpare edhe ka kjo gjëja, edhe ka kjo që i treguam. Tani do të hapim. Do ta hapun. Ta hapim të dy. O, pas ka edhe ky kët, butonin këtu që nuk e dia që është për foto. Hapa Anes. Se ti e ka hap. So freaking satisfying. Tani do ta ndesim. Hello. Të jemi edhe neve. Të gjithë ka. Po të ngjit sepse ngjit ka qenë. Tani do ta ndesim. Është shumë. Ka qenë vjen. Am shko guys komentoni poshtë. Am shko. Ja. Shko. Ja.
Më shkon. Ti nuk shkon. Edhe karikusi. Okay, look at this. U hap. Hello. Konnichiwa do jetë e dyta. Po, konnichiwa besoj që është. Karikusi. Po, kjo telefoni për blaçk. Këtu ka edhe karikusin për tregoja. Ja, karikusi. Karikusin. Ta hapim. Karikusi është kështu. Alo, baba, alo. Ja, tani, ky është telefoni që i riu që ka marrë mami që nuk e bëjmë do tani, sepse me sa morëm vesh në do të qote ke Vodafone për të kaluar gjërat. Nga telefoni i vjetër i mamit tek ky riu, po tani. Ja, shikojni edhe kur fiket, ja, ta prisim sa të fiket. Ky do i vit mu fik, po gjithsesi. Dhe telefoni i vjetër që ka pas mami është ky që do ta marr unë, ja. Dhe më thënë, për të kaluar të dhënat edhe çdo gjë, ka tek ky. Karikusi i mamit është më i gjatë se ky. Nga ky tek ky do të çote tek Vodafone, sepse kështu ishte. Por ky telefoni i mamit që do marr, ky është telefoni im tani, do shumë. Jo, është telefoni im. Ky është telefoni im. Okej. Edhe ky Po për kluf apo do le? Për kluf nuk e di se do ta marrim nesër. Verd. Kuta. Comment down below, verd. Okay, comment down below. Okay, është edhe kjo gjëja tjetër këtu që e ka çdo iPhone i mundshëm. Po jemi se ka që ishte. Që e ka çdo iPhone i mundshëm, gjithsesi. Qofim gjërat si ka të tjera? Nuk ka si gjë mo. Nuk ka, po mos e prish se s'ka si gjë. Ja, okay, shumë se telefoni. Kjo s'hapet është vetëm kjo. Ku janë stikerat dhe Apple-it këtu? Nuk e di ka që është kjo gjë, ha? O goce. Si që thash, këto janë të dyja telefonat. Ja, kjo unë diska edhe këtu. Sa shikoj jo që këta provojmë. Unë diska. Nesër, ku të bëm Vlogmas Day 17, na komentoni down below se çfarë doni për Vlogmas Day 17, edhe sigurisht për Vlogmas, natë Vlogmas, do të tregojmë edhe se çfarë ka në telefonin tim të ri, sepse tani kam një telefon që no, por do marr edhe kluf të ri për telefonin tim të ri, sepse nuk është vetëm për këtë spotlight sot, është edhe për këtë. Për këtë do jetë më shumë nesër, por gjithsesi. Kjo është ime, ajo është jote. Shumë i bukur, tarara, po bëj një foto. Për ta bëjmë këtu më afër. Edhe do t'ju tregojmë quality-n që ka ky e ka shumë bukur. Kamera e këtij. Ky është dekshe inshallah. Edhe kamerën e këtij, cilëtetin që ka ky për çdo gjëje, do t'ju a tregoj nesër, sepse siç u thash që do një vit për të bërë. Unë po vazhdoj ta bëj çik, po prap nuk do të bëhet, sepse nuk bëhet. Edhe tani ky është telefoni i ri që çaj tu bëj, Duke hapur. Është edhe telefoni i ri që mori mami. Edhe telefoni i ri që mora unë, sepse nuk do ta lëm këtë që t'i Por gjithsesi, shpresoj t'ju ketë pëlqyer unboxing joni. Neve përse na ka pëlqyer shumë. Unë e pash te kutia, po thjesht ja, duken shumë një lloj. Shikojeni, jellët. Një lloj sepse po ti ke një rreth të shimë çaketi. Edhe advent kalendari ishte një aribo që e kemi pa 100 herë, kemi provuar 100 milion herë. Por gjithsesi ky unboxing ishte për telefonat. Për këtë më thënë, tani ky ishte thjesht unboxing, partnishi. Një minutë. Shko më po ulu. 1 minutë. Por pardyshin do jetë diçka tjetër që do bëjmë. Edhe do bëjmë. Le të nisim me klufin e këtij. Karamatit. Po do jetë edhe për cilëtetin e kamerës edhe kamerës, domethënë që na vlen më shumë neve e këtij që tu bëri ç'tu bë. Kjo gjë fix. Edhe për unboxing të telefonit tim të ri, sepse do marrim edhe klufin. Ngjoni pak 1 minutë më. Kjo do blejmë edhe këtë, po për telefonin tim. Do blejmë edhe këtë gjë këtu, po gjithsesi. Jo, kjo është fixja SMR. Gjojni. Okej, ta gjejmë. Shpresoj ta keni ngjuar edhe këtë gjë.
Por gjithsesi, unë do baj kluf edhe çdo gjë për këtë telefon, edhe për këtë telefon tjetër. Por gjithsesi, edhe kësaj video erdhi fundi, mos harroni të bëni një like, subscribe, share, comment, dhe na komentoni, na bëni koment post, nëse doni diçka tjetër përveç pardyshi që do bëjmë në vlog mas day 17. Pardyshi çdo gjëje, na komentoni nëse doni edhe ndonjë gjë tjetër. Like, nuk e di, po nëse doni ndonjë gjë tjetër. Ka edhe Por edhe kësaj video erdhi fundi, siç u them, mos harroni të bëni like, subscribe që të shkojmë siç e kemi vendosur, të shkojmë 4K sa më shpejt, që parë se të vi viti i ri, po gjithsesi jemi super duper kaq shumë afër, thjesht bëni një subscribe kaq na mjafton, por gjithsesi tani erdhi fundi edhe kësaj video, edhe bëni subscribe siç e të thash, dhe bashkë shifemi në videon e radhës. Bye!